Fshati Sels në Mokër të Pogradecit është një nga krahinat më të njohura të juglindjes së vendit për shkak të historisë së saj dhe varreve ilire. Pas një braktisje nga vendasi, ndërtimi i rrugës Qukës-Qafplot ka filluar të rikthejë disa prej banorëve të fshatrave, përfshi të Selsës, të cilët janë duke ndërtuar bujtina për të tërhequr sa më shumë turist. Iliriano Paraku dhe Marsido Paraku janë dy nga banorët që kanë lënë emigrimin dhe janë rikthyer në fshatin e tyre ku kanë ndërtuar dy bujtina. Në emigracion kam vajtë kemë punuar me sezone në Greqi, sezone viza pune, ishim 6 mujosh dhe shkonim vinim. Vendosa me që ishim në fshat, thamë t'i promovojmë të ushqimet e fshatit që kanë gatuar parët tanë. Vendosa kemi bërë një shtëpi të vogël me dru, i kemi mbledhur gjitha këto gjërat që pa dhe vetë. Du janë varet ilire dhe shumica e njerëzve vinë vizitojnë varet e Selsës. Gjithmonë e kam patur këtë ide se vinim të vegjël këtu gjithmonë, po me hapjen e rrugës kjo më nxiti akoma më shumë. Ka qenë si ëndër, tani u bë erdhi momenti që çdo gjë do të ushqim vetëm të zonës. Pak menuja me 4-5 gjëra të zonës, nuk do eksperimentojmë, çdo gjë do jetë e zonës. Selsa e poshtme me varret monumentale ilire, por edhe vlera të tjera të trashëgimisë kulturore, tërheqin afro 5.000 vizitorë vendase të huaj.